Shku nga i dietar në zësit, i tha, në fund fare, ti lutmi të madhit, zot i bëjmë lutje. I ngreti duhet a i ngreti në zësit e vetë. Në fund fare, tha në amin, amin. Tha a i, u pranun lutje tonë. Si, tha, u pranun lutje tonë, apo ne nuk e dim, kjo është sekret. Jo, tha, kjo sekret është, po kjo ka dhe shpikim. Tha, pse e ka që sigur që na i pranoj madhit zot, se ka thonë, tha në Kuran, u druni, e së të gjip lëkum, tha lutmëni, unë një përgjigjem juve. E kam marë premtim mbi veten shumë ndosi suprem që kur besimtarët e ndershëm dhe besimtarët i luten, do t'ja pranoj në një ditë të saktuar kur do një madhi zot. Omeri i madh, radiallahu anhu, Omeri i madh, thoshte, shoku profetit alayhis salam, tha unë mbaj prekupimin të lutem, përgjigja i takon madhnushmit zot. Unë mbaj prekupimin të lutem, përgjigjen e kam marë përsi për i madhnushmi që do e pranoj. Do t'i përgjigjet e do t'na e qoj një vati këtu. Mos vuaj për lutu se Zotin e një ditë të përgjigjet kur e shikon ai më të arsyshme. Kurani ka thënë fekull të stagviru rabbekum innehu kane gafar. Tha lutu një t'ju fali Zotin se Zotin ka përmdu që fali. Dhe e dyta o ma kanë Allahu muadhibahum wa hum jes të këfiru. Tha Zotin zdo të noj njerëzit kur atë kërkojnë fali. Ajo që është ndryshe nga atë që e kam sjaru më përpara është që Islami nuk është shkollë 4 vjeçare të gjimnazit, apo 3 që është sot. Nuk është asë 9 vjeçare dhe në basë 9 vjetës, bëjmë nejdi qka tjetër. Islami nuk është parti që sot jam me këte parti dhe nesë ndryshoj, dhe nuk është futbol që sot jam me këte ekip nesë ndryshoj. Kërkimi faljes, ndajtë madhit, zotë është deri sa jetë duke dhe në shpirt, dhe do kërkosh falje deri sa fjallë e fundit tjetë la ilaha illallah. Ja ju e ledhina amanu, i të kullaha haqë të khatë, ju që keni besu, friksojëri Zotit me frikë të vërtetë si ta konsunduesi suprem të universit, o la të mundu të njëra o antëm muslimon, tha duhet me dhonë shpirti si musliman dhe muslimane.